Mos i themi të pyetja. Po, tash mas 25 vjetë, vjen. Po, ja ku mos i themi të pyetja. Veç pak. E atakon përqindjen më të madhe shqiptare muslimane, kjo është e pastërt. Okej, po ta themi të pyetja. Urno. Ani vëlla, domethënë musliman arab. Çfarë lidh mua me shqiptarin katolik ose krishter ose protestant, nuk um lidh me arabin musliman. Çka më lidh me arabin musliman, nuk um lidh me këtë pjesën tjetër. Pse? Se me arapin musliman më lidh namazi, bajrami, ramazani, kibla, haxhi. Shumë normali, sikur këta që i lidh popa, bibla, prifti. Mu më lidh me këta gjua, historia, vatoni, interesi kontar. Po kështë zotin, po ju pës burra e grav, lazën e mutra, a bin deshtu dy sene. Veç ai që ka probleme paranojake në tru, mënohet me fut fitne edhe provokime. Pra ndaj ne do të qëndrojmi dem babadem zbashku. Ky me kryq, unë me Zot, me Allah, ky me Jezu Krishtin, unë me Muhammedin a.s. Flasëm shqip, menojm shqip edhe interesin që ja bojnë a kur betu. Kur që tjetër, absolutisht. Do ndryshme, bashkimi të ndohë. Aki i parasysh. A ti shka, unë nuk quena tash me ataku një vlo temin gjoku që e ka lonë Ramazonin, ose ka lonë Amozë, ose ka lonë Islamin. Nuk quena me ataku. Absolutisht. Mi po s'ko drejt e laj, mu quen me thonë. E ka stërëf kjo, se kjo është nëzitje. Përshta drejtan njerëzit, e kanë bërë këtë kërkes ose prokuroria që kanë nisë këtë të shtetit. Unë shiko. Jo njerëzit, po shtetit. Këto nuk më më ashtu. Kjo është çështje e shtetit. Hoq. Po vë drejtën e motit, nuk i drejt, domethënë më ashtu nuk i kuj drejtë. Të lutem shumë. As një askush nuk ka drejt me ataku askon nëse braktis një fe. Po po shtyje edhe këtë pjesë. Po që ashtu tjetër, po që tjetër. Duke po shih. Ky që ka braktis, nuk ka drejt me ataku një vetë. Unë prapë thon. Pra pjesë nuk e di. Por atë që e din drejtar. E din, drejtar. Po okay, por ato pjesë nuk e di. Pjesën që unë di është kjo. Nuk ka absolutisht askush asnjë drejtë. Ale që ta vesh me drejturin. Pse se ju jeni më afër me të krishterët se me muslimanët. Pse ata nuk po morën pjesë? Më afër me krishterët. Po më afër domethënë me fe. Me katolik e ki fjalë. Me katolik po. Pse po të me krishterët? Pse jeni pse domethënë ata po distancohen? Realisht nuk po dalin domethënë me një qendrën tyre i peshvia me thonë burra. Përbes je ka pyet njëri në gabum. Pse? Je ka pyet njëri në gabum për kishën katolike. Ti mundesh më pyet çka dush për kishën protestante, unë den sabat shpjegoj. Okej, çeni pyetje tjetër drejtar. Çdo krishtlindje që festuohet në kishën katedrale, radio televizioni publik i Kosovës, ku isha pjesë edhe e transmeton live. Kryeministri i Republikës Kosovës, president, ja morën pjesë. Dhe në fund të meshës, dalin ata që kanë qef, dëshirë, me dëshirë, me vullnet, dhe konvertuohen në katolik. Apo në, do më thonë, fejtjere. Katolik, okej, katolik. Po ndodhe një ta gjo, të transmetuohet live, falja e Bajramit, do të merr pjesë kryeministri i Republikës së Kosovës. Gjithë fal. Pyetën të apo. Lutet. Pyetën se kumkuri. Kur ta kry pyetën më shumë. Po kry. Po ndodhen një tajxhom në xhamia tuna dhe transmetohet live në televizionin publik të Kosovës. Do të merr pjesë kryeministri Albin Kurti të falet Bajram. Dhe në fund të Bajramit të dalin ata të, domethënë që kanë nevojë me ndru feje prej katolik, më bënë musliman, këto bëhet kiameti i bukur. Neve na thonë ekstremista, neve na thonë vehabista, neve na thonë gjihadista. A nuk është kjo propagandë? A nuk është kjo propagandë sipas teje? Ti ndoshta si ke pa transmetimet se me siguri ke qen xhami si ke pa transmetimet e Bajramit. Po i transmetimet e Bajramit po na nuk i qesme tu i kontu konvertu aty çdo ditë. U konvertu filoni, a është propagandë kjo? Pra po thon, po duket që nuk i pas ke pa emisionet. Ka mediat janë të mbushura plot e përplot. Une ne jemi plotësisht kundër konvertimeve publike. Hapur. Dakor? Jemi plotësisht kundër, nuk është gjasti mirë, nuk është gjasti. Ti që vin te kisha ju të konvertuën burra, s'është thënë me miqit, apo ç'është? Kur nuk e qesin. Ç'u ku i ki? Sa më do të thonë ç'i çeti. Po pra, prandaj po thon. Do të thonë qendrimi jon parimor është ky. Ne nuk i transmetojmë dhe nuk duhet me transmetuar, sepse kjo është çështje krejtësisht private. Secili e ka të drejtën e tij për të mbajtur një fe ose për të mos mbajtur një fe. Çfarë për shembull kur ta vaj Bajramin më thon tani banieri. Dhe nuk e bojmë, dhe këto nuk e bojmë. Ne nuk e transmetojmë, por ti duhet të dish kjo ndodh edhe në përxhami, edhe ndodh edhe në përkisha. Më shumë në përkisha. Edhe e ki kishën për shembull në Deçat. E po më na jo, e ki kishën këtu në Drenas, do të thonë çdo ditë për shembull një njerëz, gjysmë njerëz më konaj,
E qesën aty u konvertu. Jo, unë për gjithë njëri nuk kom pa. Po si ti sa për më kuptan, nuk është me smisi. Po nuk është nevoja me qita sprifti as huqa. Unë jam edhe kundra huqës që. Qa kotë kjeqe me qita? Shiko. Së më interesën për mu feja ju të burë. Së më interesën për mu feja këtina për shamë. Absolutisht. Atëherë shka. Ajo që shka privohë. Shka për qëtë një moderatorin dhe. Që e thjerë një këtë sko, e me sjesëm këtë të një hoqë. Kjo po flet me tendenza. Jo, nuk po flet me tendenza. Nuk feja është shka privohë. Nuk të vi. Nuk ka. Pasha zotin të rapor. Nuk ka për t'i shko. Moderator. Për kur ka pengu i të shko. Kur shu ka pengu? Po që shu ka pengu? Qëre? Kush më ka bëu këtu? Ti shkon luftë atje. A kush më ka bëu këtu? Shkon luftë shkon. 147 xhallor të uniformum. Një kom tu çk. Nuk kanë shku për fe. Nuk kanë shku për. Ai shku për fe. Ai shku për fe. Aki para sysh. Po te po ngata. Po vetë ai shku për fe. Ai shku për fe. Ai shku për shahida. Ai shku për pantalonin e devotit. Ja. Ti sa ta vjen asaj devotit. Po nevojë kemë po tendencë. Jo. Me tendencë. Ti të ka mushmenë u bot xhan. O pasha zotin mu nuk ma prish çefin. Bile, bile, se ti kur se ka musliman? Po mu se me interesan e ty, ku petin ti si si ku musliman? Ku petin ti? A përshet? A përshet? A përshet? Ky petika? Ky petin? Po petin? Po s'pës kove, a ta mujna në pitje mare lakë. Ti ma, ti ma. O, i përmu s'pi pak edhe bedrije. Pak ne si një pitje ma. Noni pyti për pëse për mut. Ma këtë se mi thonë njërë e ti. Shkër ti me thonë ty së shqipë. E, o, a përvja, po na kreti pagujmë vetë qeveria, se metalik nuk e morëm. Ha? Na asni metalik prej qeveris të nuk morëm. Le metalik, rrimë apin e shtrajt burë. Ko shi pagujmë? Pish pak, ja, pyjtim ti po, më falë, mësë mundë të rrimë. Qëtë gjemoti, pja po me 900 apre, me jena 2% Kosova, a jenë të bukë? Kush? Ti. Po alet vëqitër, alet vëqitër, gjenazëm një dhej. Vëqitër, alet vëqitër. I thot vëqitër, së të qëjtët. Po, alet vëqitër. Po, shtëre, atë. Po, në të rigoti, atë. Oke, vëqitër. E, e, vësikur, apre në stadë, e, të të merove misur, e, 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 Shqiptaria i ka bërç baksisë islame se prej suprimit autonomisë e deri kur u janë themeluar organet tona pas lirimit shqiptarisë Kosovës krejt kubimin o ka dhe veç pa se mos mos kopej se krejt tubimet për bedrijet po po tubimet ka për çit fjali po po çit fjali krejt tubimet krejt tubimet ju mojt në xhamin mojt medrese prandaj nuk unë shtim me nënçmu baksin islame asë shëbedri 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 po unë do më përgjigj akom mund si më përgjigj. Ja ja ja, unë po jam të fol shëbedrin të dosh me vit. Shëbedri. Okay. Çfarë dosh të më thon? Unë deshta më thon hoj edhe basenver. Dgjoni. Populli i ynë në Kosovë